Një shoqe jonja ka lind edhe ka bo djalë. Alga një herë për një herë është hasrete në shoqëninë teme, se vetëm ajo është qik. Sot kena më shku për herë të parë, edhe une ku menu që jena të shku pak si herët, ku menu që kena më shku mas 2-3 muaj kur të forcohet fëmija në knim. Amo, këtu, boshnjakt e kishin zakon vetëm e kalu 40 ditë. Edhe tani mundet me ardhë kur çdo. Normal, pa fëmijë të vegjël edhe pa gripe që të jenë kanë rregullat e saj normal. Është totalisht e arsyeshme. Përderisa të unë nuk u kon ashtu të unë, më thënë që ashtu e kanë vrapu cili po vjen përpara. Nuk e di, na jena krejt kontra. Po nejse, që kallzoj se çka du me vesh, dhuratën ja kom paketu, ama nuk po ja u kallzoj se veç është krejt mbyllën. Kështu që të kallzoj outfitin. Në mend e pata këtë sakon që nuk e maj mend se kur e kom vesh për herë të fundit, me kombinu me tisha zeza për fundi, po mendoj me grelonke edhe me xhamper të zi, po hajde ta shohim krejt bashkë se qysh po duket, se e kam edhe një detaj që to me shtu, ta shohim një herë se qysh duket, në fakt se nuk du me planifiku se çdo herë kur pe bëj planin full, po del katastrofë. Okej, do më thënë si që thash, krejt zi për fundi, dhe me rëndësi e pata këtë xhamper me vesh. Duk ky detaj. Këto me mbyll, edhe e kam këtë detaj, që s'par them se era për të shpia. Edhe mendova këto me lidh, për njërë të shoh se qysh po duket. Mu gati e këtë me këta, mu gati e këtë. Pa, e ndrova pak. Është që kjo ma shumë po më kombinohet, vetëm që me konë kjo ma e mbyll një rrugë tepër tepër ma mirë. Hajde një herë që ta talojna. Fillojna aksesorët. Nuk i kom nu asnjëherë që ta vath, kështu që shkojmë sot me ta. Fancy, moti nuk i kom, moti kur mendoj që nuk kom pas vath të mbaj kaq shumë. Ashtu nuk po qas kur gjë tjetër, ha? Kështu të që, pa ju, mase e kam këta, nuk po qas, pelaj me që kaq. Qesim parfum. Sot për marrë që qëto shtikla, masi nuk kam e vozit une. Sha mujtë si më sa që mi pas. Dhe mase e kam këtë si të në gjelbërt, e kam edhe këta. Po, më mërmeni që vetëm kështu do e maj. Edhe ma në fund, çantën, e zezë thjesht. Kështu që le të jetë kjo outfiti jem për sot. Kështu që kaq ke për me na shihemi shumë shpejt me në video tjetër.